Rikthehem sërish në studio, pra do të mbajmë me natë tim të cilin dhe pa materialin do flasim për javën evropiane sportive që kanë nisur pra. Edhe tek ne, profesor Musa Selimi, kryetari i Federatës së Sporteve Universitare të Kosovës, është i ftuari për na treguar për detajet e këtij aktiviteti, rëndësinë dhe të tjera informacione mund të mirë nga kjo bisedë që të da zhvilloj. Përshëndetje, mirë se ardhë, profesor. Mirë ditë, mirë se gjemë. Je mirë sa ardhur si çdo herë tjetër. Do doja të di si kaluat sot cenësit në fakt këtë javë. Në fakt, java Europiane e Sportit ka filluar qysh më herët para 2-3 ditëve, saktësisht me 22 shtator dhe vazhdon deri në fundjavë. Për ata që edhe quhet java Europiane e Sportit në mbështetjen nga Komisioni Evropian dhe në bashkëpunim të aktiviteteve me Ministrinë e Kulturës, Sigurisë dhe Sporteve dhe shumë federata të tjera, federata shkollore e ciklizmit dhe atletikës dhe sot rrava ishte te Federata e Sporteve Universitare, që kemi fillu ditën me shumë aktivitete, në ratë parë ka qenë një ceremoni solemne, ku kemi pasur mysafirë të ftuar edhe nga rajoni, nga Kroacia, Shqipëria, sigurisht ishte domethënë se edhe prezenca e ministrit Gashi. Federata e Sporteve Universitare është federatë e re dhe ne po bëjmë përpjekje që sa më shumë të përfshijmë rinin tonë shumë aktivitete. Sot kanë filluar me futsal vajzat, mandej disiplina tjetër futsal djemt. Kanë vazhduar në sallën e Fakultetit të Edukimit Fizik dhe Sportit me ping-pong, me streetball apo 3 kundër 3 basket. Mandej kanë pas veprime gjimnastikore dhe po ashtu njëkohësisht ka pas aktivitete edhe në Slatinë në fushën e beach volley ku ka pas gara mes garuzve në volejbolin në rër apo në beach volley. Deri tani ka shku si është mas mirë dhe ka qeni masovitet, si që po amë edhe në pasqyrën që e paracitet më herët. Sigurisht ka vend edhe për mirësime, por besoj që do të apërmbyllim me aktivitetin e fundit që do t'jetë sot në sheshin Zahir Pajaziti, saksisht nëse zgaboj të teatri komtar, ku do të ketë performancë në vallëzimin modern, do të marrin pjesë diku mbi 50 student. Dhe çka është për neve është e rëndësishme që ka pas një pjesëmarrje dhe një interesim të jashtëzakonshëm studentëve. Kemi të rregjë vëmendjen me këto aktivitete dhe shpresoj që edhe mysafirët që i patëm, po edhe vetë studentët janë ndarë të kënaqur edhe me marrjen e shpërblimeve, edhe me organizimin, po edhe me performancën e atyre që janë përzgjedhë për me shënu këtë ditë shumë të rëndësishme për Kosovë. Sa shtetje kanë marrë pjesë? Ne i pam dy prej mysafirëve që i patët në fakt në këtë material, po në përgjithësi java, a ka përfshirë edhe mysafirë të shtetëve të tjera? Në fakt, këtë javë ne kemi marrë një email nga kryetari Federatës Sporte Evropiane, zoti Adam Roznek, i cili për fatke sot mëngjes ka udhëtu, por ka ardhë me mbështetje edhe federatën, por edhe javën Europiane të sportit, duke gjithë një rëndësinë e pjesëmarrjes së trimit në sport, veçanërisht studentëve, dhe po ashtu duke ditë që sporti universitar tashmë ka marrë për masa të jashtëzakonshme dhe shumë evente të universiadave të sportit universitar tashmë janë shumë të njoftura dhe shumë të rëndësishme për sportin përgjithësi, dhe shpesh ndodhë që mas lojrave olimpike, universitetet vendet më të mëdha që sot ndodhin. Dhe kjo e zhvillimit sport universitetet në që do të nga prej edhe në edhe duke përna nuk duhet të rinduar dhe të punojmë në fakt ne kemi themelua shumë shëshata sportive, kemi pas që aktivitetet të ndryshme dhe do të vazhdojmë edhe më tutje në përkrajet të studentve tanë që ideja kryesore është që për me sportit të zhvillojmë edhe aktivitetet që ndihmojnë edhe shëndetin e tyre për njëtën sociale dhe gjithashtu duke promovuar edhe vlerat universalet sportit që tashmë i zhvillojnë shumë shtetën të zhvilluara në këtë drejtim dhe ne si vjetë kemi pas edhe disa aktivitetet ndërkombëtare. Nëse më lejohet, kemi marrë pjesë në lojrat universitare europiane në Portugali. Fatkeqësisht kemi marrë pjesë veç me një garus, por me vetëmi garus kemi prek finalin dhe kemi marrë medaljen argent. Kemi qenë ndoshta i vetëmi shtetë që kemi shku veç me një garus që ndikon direkt në përfasimin që është një përfasim simbolik dhe po ashtu të njëjtën kohën korekt
ka qenë kampionati i karates të studentëve, do thotë në bashkëpunim me Federatën Botërore të Karates dhe FISU-n, Federata Ndërkombëtare e Sportit Universitare, ku kemi qenë me dy garuz dhe po ashtu edhe në këtë nivel kemi prek finalen. Alvin Karaci ka ardhur me medaljen e bronzë, pra ka qenë veç zonën e finaleve, çfarë nuk kupton që ne kemi jashtëzakonisht student talentum të përkushtum ndaj sportit dhe përfasimit dinjitos tyre në arenën ndërkombëtare, mirë po numri është simbolik dhe sigurisht që kërkesat tona janë të mëdha, sepse po e dëshmojmë që Kosova vërtet ka sportistë mirë, dimë të organizohemi, por nuk është çdo herë patjetër që synojmë vetëm medalje. Shpesh ndodh që shumë shtete marrin pjesë me 200-300 pjesë marrë dhe të shkosh si vend i ri me një apo dy përfaqësues është shumë e mangët. Po, e pse atëherë ndodh, profesor, që me një garuas, cilat janë arsyet? Është financiare të sportistëve të ati atase kategorie, apo dhe vizat janë njëra prej problemeve që në shkaktojnjeve kryesisht në pjesëmarrje në eventet e tila? Po, unë mendoj se ka shumë faktorë që ndikojnë që pjesëmarrja është shumë e vogël. E para ne jemi themeluar vitin e kaluar dhe hiç më lart se në prill jemi pranuar në asamblinë zgjedhore të EUSA-s në Madrid me drejtat plota dhe sigurisht përkundër një marrëveshje që e kemi me Ministrinë e Kulturës dhe Sportit nuk kemi mundësi materiale që të shkojmë të azojmë me ekipet lojra kolektive, me futsal, me disa sportet që kemi mundësi të kemi sukses, si që kemi bërë në shumë prezentime tona si Universiteti i Prishtinës më herët, por tashi ideja është që çdo gjë që ka të bëjë me studentët të përfasohet përmes Federatës Sporteve Universitare të Kosovës. Dhe këtu ka shumë probleme që ndoshta njerëzit ende nuk e kuptojnë rëndësinë e pjesëmarrjes së studentëve në gara ndërkombëtare, duke menduar që duhet synuar gjithnjë lojrat olimpike, kampionatet botërore. Mirë po në këtë rast unë mendoj se jemi në rrugë të mirë, dhe që të kemi mbështetje më shumë, sepse çdo ditë po e dëshmojmë me aktivitete të ndryshme që ne mund të jemi suksesshëm. E pat edhe fjalimin e presidentit Shqipërisë, i cili në një mënyrë na lakmon me të gjitha këto organizime që i kemë bërë, thotë se do të na lakmonin edhe vendet në Evropë. Po ashtu kemë marrë fjalë Miradi edhe nga përfaqësuesit e Kroacisë, nga menaxheri sportiv Besim Aliti, i cili ka ndihmuar shumë në antarësimin tonë në organizatën ndërkombëtare, gjitha federatat dhe e kemë dëshmu që jemi në rrugë të mirë me formu një federatë shumë serioze që do t'i përfshi shumë aktivitete që studentët tonë t'jenë ma shumë në për palestra, në për turne, në organizime ndryshme dhe për fasim dinjitos të universitetet tonë. Profesor, kur flasim për universitetet me qemi këtu, sa kanë kushte, ambiente edhe të tjera për të zhvilluar sportin? Nuk flitë vetëm për fakultetin edukatës fizike, po më besoj që se cilët du t'i ketë palestrat për të shtruar aktivitete fizike? Në fakt, shumë mirë e përmendë, sa kanë kushte. Kushtet janë shumë limitume, fatkesisht, dhe pikrisht fakultetit që e përmendët ju i ka kushtet shumë limitume. Na që jemi ma të thirën, na po shofim si zhvillohet sporti, jo vetëm universitar, po në përgjithsi, jashtë Kosovës. Nuk ka vend në rajon edhe në Evropë që nuk kanë hapsirat mjaftushme. Në gjitha i kanë. Por, ndoshta ju mungojnë edhe talenti që ne e kemi. E neve po na mungojnë pikrisht infrastruktura, hapsirat, laboratorët për cilat kemi nevoj shumë. Edhe në këtë drejtim ne kemi bërë përpjekje edhe si fakultet, por edhe si sportist që është nevoj shumë e domosdoshme që sa ma shmejt të punohet këtë drejtim. Ne kemi pas 10 takime edhe me Ministrin Gashi, edhe me Kryetuarën e Prishtinës dhe ideja është që ndërko brana 2 viteve ne të marim përgjësi për një aktivitet ndërkomtar dhe aty ndoshta mund të ndimohet ma shumë në aspektin e ngritjes infrastrukturës sepse tash për tash kushtet janë minimale dhe nëse e këqyrim një standart që e kanë vendet e zhvillume, atëherë nuk kemi aso afërtyre, por ajo që ka është e rëndësishme, vullneti nuk mungon, motivi nuk mungon, studentët tonë vërtet kanë një vullnet jashtëzakonshëm dhe organizohen, por kemi pengesa ndryshme në këtë drejtim, ndoshta kërkesa tona që janë shumë të drejta, shumë reale, po hasin vesh shurën të njerës kompetent që nuk e shojnë rëndësi, ndoshta me fjallë po, por
vepra jo. Kështu që ne do të synojmë. A di që këtu janë do të jenë edhe sfidat që do t'ju përcjellin në të ardhmen apo ka edhe të tjera sfida që jeni duke i kaluar dhe do t'i kaloni. Po ne shpresojmë, sigurisht kemi marrë përgjegjësi nga ata që na kanë zgjedhur, shpresojmë që t'i përfaqësojmë ashtu siç duhet, sepse Federata e Sportit Universitare nuk është vetëm e një universiteti. Këtu në bordin e kësaj federate janë përfshirë përfaqësues të gjitha universitetet publike që funksionojnë në Kosovë, por edhe kolegjet private, i kemë gjithë përfaqësues aty. Dhe në takimet tona të ndryshme ne flasim për çështje të cilat na ndihmojnë për organizuar më lehtë, na ndihmojnë për merit masovitet. Sepse mos harrojmë se nëse analizojmë gjatë një viti pjesëmarrjen e studentëve, sa ka qenë vitin e kaluar dhe sa është si vjet, atër është një rritje në numër shumë i dukshëm. Dhe ideja është jo që nga 500 nëse kanë marrë si vjet, vitin e ashëm të abojmë një rritje matë madhe në aktivitetën e 1.000, deri në 5.000 dhe 10.000, sepse janë numra që flasin për pjesëmarrjen e studentëve, ngritjen e performancës dhe një përfaqësimi dinjitos që deri tani përmendëm edhe në fillim numri shumë i vogël, por sukseset janë prakshme, që sigurisht ne krenohemi me sukseset e Fjolla Kelmendit, që ka marrë medaljen e argjend, si e vetëmja përfaqësuese dhe për herë të parë, që ka bo buje edhe në mediat portugeze, që ka garu dhe në fund finale sigurisht pak nga presioni, pak edhe nga dëshira e madhe ka humë nga atletja portugeze, e cila mori medaljen e artë. Po, unë shpresoj që do të kemi edhe shumë student tjerë që do të na përfasojnë dhe do të presim mbështetje nga institucionëm, nga donatorët e ndryshëm, që i përmendën pengesat, e dim që një ndër pengesat është edhe mos realizimi deri tani i ligjit për sponsorizim, që shumë kompani po hezitojnë që të afrohen, ndoshta po shkojnë te disa federatat mëdha, por te ne që jemi në fillim dhe ndoshta nuk shohin interes të studentëve, por mendoj se ekipet tona universitare kanë me ndiku pozitivisht në imazhin e Kosovës, një organizim i arshëm ndërkombëtar do tjetë shumë pozitiv edhe për Prishtinën që kryeqytet, po edhe për vendin, sepse fundit ne nuk përfasojmë vetëm vetë vetën, po përfasojmë edhe shtetin, edhe shoqërinë tonë, edhe rinin tonë, po edhe qytetin e Prishtinës që besoj që do të na mbështetë fuqishëm në dy vitet e ardhme, sigurisht duke kërkuar mbështetje edhe nga organiza ndërkombëtare që nuk po na mungon, se vetë ardhja mas 4 muajve e kryetarit Federatës së Sporteve Universitare të Evropës, edhe gjatë takimeve që kemi pasur, gjatë bisedave, e ka potencuar disa herë që do ta keni mbështetjen tonë, po shohim një rinit mrekullueshme dhe jeni në vit të drejtë, në rrugë të duhur për me bëu diçka më shumë. Po. Mirë, jemi në fund të bisedës. A keni pasur takime, vizita në federatat e tjera? Ju e përmendni që keni marrë pjesë në disa shtete, po në fakt për t'i marrur ndoshta edhe përvojat e tyre që do t'ju ndihmoni, do t'u aleconin edhe punën juve. Në fakt me që është ende herët në shtatë për... Jo, sigurisht, nuk është edhe herët, sepse faktikisht ne veprojmë veç që një vit. Në FISU jemi pranuar në gusht vitit kaluar, pra është bon një vit e më shumë. Kemi bashkëpunim të mirë me Federatën Kroate, kemi pas kryetarin e tyre ishte prezent sot edhe në fjalimin që e patë. Po. Kemi taku shumë personalitetet njohura edhe në lojrat evropiane që ishin në Koimbra të Portugalisë. Dhe këto bashkëpunime nuk do të mungojnë, por besoni që përkraja e shtetit është shumë e madhe në këtë drejtim. Dhe për me marrë përsi për një organizim qofë një disiplinë dy sportive, sepse Federata e Sportit Universitare nuk përfshin vetëm një sport. Dhe është një, mund të them, një gërshetim i shumë kulturave, i shumë përvojave që njerëz dëshirojnë me dëshmu dhe dëshirojnë me kriju një imazh të mirë për shtetin e vetë. Dhe këtu është synimi ynë kryesor që për me sportin universitare edhe t'i dëshmojmë vlerat tona individuale, sepse kemi shumë talent, po njëkohësisht t'ju tregojmë edhe tjerëve se ne dim të organizohemi, dim përfasojmë, dhe një ndër synimet kryesore tona është organizimi i ligave. Deri tani pak kem ngecë këtë drejtim për shkak të shumë themi ndoshta mungesave që i kem pas në organizim si federatë e re, po unë shpresoj që edhe me këto aktivitet që deri sot janë organizu, duhet jemi të knaqën gjithë një duke kërku më tepër, por nuk po është e letë për shkak atyre problemeve që i përmendëm organizative
hapsirave edhe mbështetjes më të madhe. Sot edhe ministri Kujtim Guashi 2-3 herë potencoi që do të mbështetet federata sepse po e dëshmojmë me aktivitete me punë. Do të shpresoj që kjo federatë do të zhvillohet dhe do ta kuptojnë të gjithë drejtë që mbështetja e atrive tonë është në funksion të zhvillimit të një shoqërie të shëndosh, një imazhi të ri dhe një edukimi të brezave. Sepse duke u marrë me sport, duke u marrë me shumë aktivitete, ne mendojmë që do t'i largojmë edhe nga rrugët, nga kafeterit që sot janë plot, dhe në vend që të rinë 3-4 orë në kafeteri, do të kalojnë një pjesë të madhe duke shiku ndeshjet bukra, duke pa ata të përzgjedhurit e tyre, të ekipeve të ndryshme. Dhe kjo mendoj që do të na bën si shtet, që e dim që një përqindje e madhe është në moshën 30-vjeçare, nëse zgabojmë mbi 50% në Kosovë, dhe neve na obligon që të punojmë këtë drejtim më shumë dhe të bëjmë punën tonë që kemi marrë. Po. Faleminderit që ishe pjesë e jona sot. Ne do të takohemi edhe herë tjera për ju kur na sjellni ndonjë medalje apo diçka ndryshe. Patjetër, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe imja po ashtu. Do të vazhdojmë tutje me një blok të shkurtër marketingu, rikthehemi në pjesën e dytë.